Adeu e ka shgënyër dhe nuk e flas më. Jasmina lëshon atë që nuk e priste askush. Jasmina ka hapur sërish thesin duke treguar të tjera detaje jo vetëm për ndarjen me Andin, por edhe për raportet me Adeun. Ish konkurentja u shpreh se ky i fundit e kish gënyer. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çfarë ndodhi mes teje dhe Andit? Ka qenë një pyetje drejtuar Jasminës. Nela, iku me të shumtit. Bëj shaka, ndodhi një asgjë e madhe. Të la për Dionën apo ishte një xhelozie jotja? Asnjëri nuk la asnjërin. Nuk mund të them që e lash me një mesazh. Ai mund të thotë se e lash se ishte xheloze, pra të dy kemi versionet tona. Të ka zhgënyer? Jasmina është shprehur se kohët e fundit që ka marr vesh shumë gjëra, jam zhgënyer nga Adeu. Më fal thon nga personazhet e programit ka qen ai. Andi, me ty e kam. Fillo të jesh më i sinqert dhe mbase do të ecësh në këtë jetë. Pra, ky është personazhi më fallco për programin.